Në vijim të turit para elektoral, Ministri Ekonomis, Trektis dhe Energjitikës Gens Ruri ka zhvilluar një takim me të rinjtë e forumit rinor të Partisë Demokratike në Gjirokastër. Në këtë forum, ku ishte i pranishëm edhe kryetari saj Gerti Bogdani, Ministri tha se Partia Demokratike e ka të garantuar fitoren ashtu si 4 vjet më parë. Fitoreve, sukseseve, rezultateve të pakrahasueshme që janë arritur në këtë mandat. Ma dje shumë të tepër se ç'mund të ishte qëndrimi jonë me entuziazëm optimist në 2005, për të arritur vetëm në 4 vjet, dyre fitoreve që e bëjmë, jo vetëm mandatin më të sukseshëm të Partisë Demokratike, por pa dyshim e bëjmë dhe mandatin më të sukseshëm qeverisës në gjithë 20 vjet tranzicioni nga kushdo parti politike që ka qenë Shqipëri. Kreu i Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjitikës u tha të rinjve se koalicioni i djathtë e trajton ndryshe rininë dhe jo si kreu i opozitës i cili e përdor atë si fasadë.